Kështu tha, rregullo orarin e ushqimit që të bësh një jetë më të shëndetshme, e të tjera, e të tjera. Po pra, ki parasysh se ke fundjavë, mezi po e prisje, sidomos kur do të kishte edhe reshje, që ta shijoje me këtë rast, kujdesesh edhe për ushqimin e përgjithshëm. Kjo do të jetë fundjava e brumrave, e gjërave pikante, e të ushqive, se do të bjerë edhe shi, edhe unë vdes për këtë atmosferë. Jam e dietë, jam e dietë, për shi unë nuk jam e dietë, kështu që Rezarta Xhakullari unë kam harruar çadrën sot. Të lutem më jep një lajmë të mirë, mirë mëngjes. Po, sot ke bërë miq se ke marrë çadrë. Po mirë, shush. Nuk do të kemi. Ke janë 3-4 ditë që e merë kotë. Po, pra, djesë të kini me çadrë pas. Pak pika shi uran, dje dhe mua ma bëri qefin, se më por ne meteorologët në karantësi si kur edhe një pik. Po, po, them, po, kërë. Ajde dhe verifikoj e ti që ishte nga Perëndia ajo një pik. Po, ka mundësi që agentët? Nuk e di. Po? Do të kemi reshje shqip të fundja, por ndje kemi dhe detajet së bashku dhe për gjithë të leshikusit në këtë premte, si do të evolojnë këto formacionet barike, tashmë prej ditësh kemi thënë që do të ketë reshje intensive gjatë fundjavës, por mbetemi në temperaturat të larta, në të gjithë rajonin e Mesdheut edhe në teritorin e Shqipërisë, dhe kjo vjet qartë nga pamjet satelitore, kjo qëndra e thellë depresive, mund të quaj me cila ka zbritur nga Europa veriore, është pozicionuar nga dishullin iberik dhe po drejtohet drejt nga dishullit Apenin, dhe në fundjavë do të kaloj edhe në teritorin e Shqipërisë, pra do të kemi një sër frontesh. Sot ka nisur mëngjesi me vranësira dhe kemi prani të pakta të reshjeve të shiut në këto momente në Shkodër, po dhe në skajet jugore. Gjatë ditës do të mbetet, pra do të kemi një frenim, një përmirësim të përkohshëm, pjesa më e madhe e vendit, zona qendrore dhe lindja do të jetë me kthjellime dhe me vranësira, reshjet do të mbeten të lokalizuara në veri, po do të jenë me intensitet të ulët, her pas here nuk do të mungojnë dhe në formën e rrebeshëve. Në mbrëmje vonë do të fillojë aktiviteti i frontit, por dita do të jetë pra e stabilizuar, temperaturat mbeten të larta siç e kam theksuar, edhe sot ka një rritje tjetër, të cilat na rezultojnë deri në 14 gradë në Bregdet, 16 gradë në veri. Gjatë orëve të drekës do të jetë një ditë me temperaturat e larta, mund ta quajmë të nxehtë, pasi kjo masa e nxehtë po avanson drejt teritorit të Shqipërisë. Në veri të vendit do të arrijë rreth 15 gradë, maksimumi 22 gradë në zonën qendrore jam vlera të larta. Edhe në Kosovë jo ndjemi në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme pjesërisht, ka patur mjegull në mëngjes, në Prishtinë dhe në rrethinat e saj, gjatë ditës do të ketë kthjellime dhe reshjet e lokalizuara, por dita edhe në Kosovë do të jetë e stabilizuar, temperaturat janë regjistruar 7-10 gradë në mëngjes, gjatë orëve të drekës do të jenë rreth 12-13 gradë mbetet në vlerat e larta. Ndërsa për ditën e nesërme, pra do të kemi kalimin e kësaj qendrës ciklonike, këto masat ajrore të nxehta do të avancojnë më tej, por do të kemi dhe hyrjen e masave ajrore të paqëndrueshme atlantike në shtresat e larta të atmosferës, të cilat do të shkaktojnë reshje intensive të dendura dhe stuhi. Në fillimisht do të jenë në zonën e Shkodrës, do të zhvendosen pas ditën në mbrëmje dhe në jug të vendit dhe sigurisht do të shkaktojnë problematika pasi reshjet do të jenë me intensitet e lartë. Reshjet sigurisht do të prekin edhe pjesën tjetër të territorit të Shqipërisë, zonën verilindore të Kuksi do të ketë me intensitet mesatar, por edhe zonën juglindore. Pari gjithë vendi do t'jenë në kalimin e këti fronti të ftohtë, të perëndimor, temperaturat edhe pse do të kemi reshje edhe nesër do të mbeten të larta si në mëngjes, por edhe gjatë drekës, parashikohen të arrijen rreth 14 gradë në veri, 20 gradë do të jetë Bregdeti. Do të theksoj dhe era, do të jetë me intensitet e lartë, do të shkaktoj problematika në brigjet e detit jon. Përse përket ditës së diel, edhe të dielën do të kemi reshje shiu, dhe stuhi, por do të humbasin intensitet dhe në mbrëmje vonë do të ketë dhe prani të reshjeve të borës dhe gradualisht do të kemi rënje të temperaturave. Pra, kjo fundjavë mbetet me reshje intensive në të gjithë territorin e Shqipërisë, sigurisht na ndihmon edhe për situatën energjetike që prej ditësh. Shpresojmë të na ndihmojë dhe mos të kemi probleme të paktën përsëri për këto akseve kryesore në vend apo edhe për mbytyjeve që mësuar zakonisht të ndodhin në raste shiu dhe le të themi ujë ekstrem. Faleminderit shumë Rezi, ishe me ne. Faleminderit Rezi, por mos u largo sepse do të përshëndesim me një këngë, jo vetëm ty, por gjithë dëgjuesve dhe shikuesve të Mirëmëngjes Shqipëri. Është kënga Shaj, e kënduar nga Rilena Ara, një nga këngët e festivalit të 58 në RTS. Ndjekim bashkë.